u shqetësua nga këto pamjet të qytetit Houston të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Presidenti Hashim Thaçi i udhëmbëson qytetarët amerikanë që pësuan nga uragani Harvey. Ndonëse that tjetë i vetëdijshëm që Kosova si shtet i ri ka probleme me varfrin, ai vendosi të bëjë një kërkesë qeverisë së Kosovës. I bëjë thirrje dhe kërkojnë nga qeveria e Republikës së Kosovës që sa më shpejt të marrë vendimin për ndarjen e sepaku 100.000 dollarëve në ndihmë të familjeve amerikane të prekura nga kjo katastrofë. Jam i vetëdijshëm që kjo shumërt simbolike. Ne ndihmojmë me atë sa kemi, ashtu siç na e ka mësuar tradita jonë shekullore. Këtë kërkesë që e bëri nëpërmjet rrjetit social Facebook, presidenti Thaçi e argumentoi me ndihmën e popullit amerikan kosovarëve në kohën e luftës. Shefi i shtetit këtë thirrje për ndihmë ekzekutivit e bëri publike ende pa e dërguar zyrtarisht kërkesën tek qeveria. E kjo mënyrë komunikimit e bëri nervoz kryeministrin në detyrë Isa Mustafa. Edhe ky i fundit nuk vonoi shumë pas presidentit e reagoi në Facebook. Si kryeminister e kam konsideruar të dhënshme dhe serioze fatin e viktimave dhe mbi 1 milion njerëzve të zhvendosur nga përmbytjet në Houston. Prandaj edhe ndihmën që mund ta jap Kosova. Për këto çështje presidentët nuk komunikojnë me qeverinë me Facebook të dielën, por me akte zyrtare dhe duke respektuar legitimitetin e saj. Nga zyra e presidentit bëhet me dije se të hënën do të kërkohet zyrtarisht nga qeveria të ndajë 100.000 dollar për t'ia dërguar viktimave të uraganit Harvey në SBA.